Përshëndetje të nderuar shikues, po ndiqni një edicion në lajmeve të orës 14 në Televizionin Publik të Kosovës. Komiteti për Liri Qytetare, Drejtësi dhe Çështje të Brendshme Libe në Parlamentin Evropian ka votuar raportin e eurodeputetes Tanja Fajon lidhur me liberalizimin e vizave për qytetarët e Kosovës. Ky raport u miratua me 30 vota për dhe 10 kundër. Eurodeputetja Fajon ka thënë se ky është një hap i rëndësishëm për ta sjellë Kosovën më afër Evropës dhe për ta thyer izolimin. Komiteti për të drejtat civile, drejtësi dhe çështjet të brendshme të Parlamentit Evropian Libe ka votuar me shumicë dërmuese heqjen e regjimit të vizave për qytetarët e Kosovës. Për këtë gjë kanë votuar 30 deputet nga ky komitet, 10 ishin kundër, ndërsa 2 kanë abstenuar. Raportuesja për vizat në Parlamentin Evropian Tanja Fajon ka përshëndetur vendimin e sotëm dhe e ka cilësuar si një hap më afër për thyerjen e izolimit. Ju falenderoj të gjithë ju që kontribuat në këtë proces të gjatë dhe me pengesa për Kosovën dhe jam shumë e lumtur që arritëm të menaxhojmë për të arritur votat e sotme. Është një hap i rëndësishëm për Kosovën. Kosova ishte izoluar për kohë të gjatë në Ballkan sa i përket vizave dhe ishte rrugë e gjatë dhe e vështirë dhe si e dini të gjithë sa shumë ka bërë për të bërë reformat e nevojshme dhe se kriteret që kishte ishin ndoshta më të larta sa për vendet e tjera të Ballkanit Perëndimor. Prandaj dua t'ju inkurajoj ju kolegë të nderuar që t'jepni mbështetjen tuaj të fortë për të treguar se tani Kosova vërtet e meriton këtë lëvizje për qytetarët e saj në vendet evropiane. Votimi në Libe është hapi i parë i domosdoshëm në vendimarrje në lidhje me lëvizjen pa viza. Pas votimit në këtë komitet, çështja tani kalon në seancë plenare në Parlamentin Evropian, ndërsa pritet që kjo të bëhet më së largu në takimin e tetorit. Vetëm pas këtij momenti, Tanja Fajon, raportuesja për vizat, merr mandatin që të hyjë në negociata me shtetet anëtare të Bashkimit Evropian. Për liberalizimin e vizave është i domosdoshëm pëlqimi i dy institucioneve kyçe, Parlamentit Evropian nga njëra anë dhe Këshillit të Ministrave të Brendshëm të shteteve anëtare të Bashkimit Evropian nga ana tjetër. Negociatat në mes të Fajon dhe vendeve anëtare fillimisht nisin në nivel të grupeve punuese, ndërsa vetëm kur vjen deri te parafrimi i qëndrimeve, kjo çështje dërgohet në votim në nivel të ministrave të brendshëm, ku nevojitet pëlqimi i shumicës së kualifikuar. Liderët e institucioneve të Kosovës e kanë përshëndetur vendimin e sotëm të Komitetit Libe pro liberalizimit të vizave për Kosovën. Presidenti Taçi tha se Kosova çdo herë më shumë po i afrohet vendimit final, duke shtuar se komiteti sot ka marrë një vendim tepër të drejtë, duke votuar pro liberalizimit të vizave për qytetarët e Kosovës. Kryeparlamentari Veseli tha se ky është një lajm i merituar për qytetarët dhe një hap drejt vendimit final nga Parlamenti Evropian dhe Këshilli i Ministrave i BE-s. Nga ana tjetër, kryeministri Haradinaj ka thënë se pas plotësimit të gjitha kushteve për liberalizim, hapi i dytë drejt heqjes së regjimit të vizave për qytetarët e Kosovës u mbyll me sukses. Haradinaj ka theksuar se Kosova ka bërë punë të madhe, veçanërisht në fuqizimin e sundimit të ligjit, andaj është sigur se do të përmbyllet me sukses i tërë procesi, duke u mundësuar qytetarëve të lëvizin lirshëm në vendet e BE-s. Ministri e Integrimit Evropian, Durata Hoxha, e cila gjendet në Bruksel duke komentuar votimin pro liberalizimit e vizave për Kosovën nga Komisioni Libe, ka thënë se ky është edhe një hap drejt lëvizjes së lirë. Ministri Hoxha në një intervistë për RTK tha se Kosova i ka përmbushur të gjitha kushtet e kërkuara dhe presin që procesi i vendimarrjes të përmbyllet brenda këtij viti. Tani më është hapur rruga për proceset apo hapat tjerë të vendimarrjes, pra në Parlamentin Evropian gjithashtu nga mesi shtatorit presim një vot në favor të Republikës së Kosovës, pra të procesit të liberalizimit të vizave, dhe më pastaj çështja do të kthehet tek Këshilli i Ministrave dhe pastaj prapë në Parlament. Mund të na thoni lajmin e shumëpritur për qytetarët tanë se kur mund të lëvizin lirshëm? Unë theksova jemi duke kërkuar për shpejtim të procesit të vendimarrjes, që qytetarët tanë të lëvizin sa më shpejt pa viza, dhe unë jam optimiste se duke e parë edhe sot votimin e sotëm që ishin shumica në favor, jam shumë optimiste që kjo do të bëhet shumë shpejt, pra procesi i vendimarrjes në institucionet e Bashkimit Evropian do të përfundojë brenda këtij viti.
Komisionari për zgjerim në BE Johannes Hahn ka mirëpritur votimin pro liberalizimit të vizave për Kosovën nga Komiteti i Parlamentit Evropian. Në një postim në Twitter, Hahn thotë se votimi ishte shumë pozitiv dhe se tani shpreson për një vendim të shpejt, të favorshëm dhe të merituar. Po ashtu edhe Komisionari Evropian për çështjet që lidhen me migracionin, Dimitris Avramopoulos, ka thënë se ky votim është një dritë e gjelbër e fuqishme nga Komiteti Libe për të filluar negociatat me Këshillin e Evropës për liberalizimin e vizave. Ndërka që raportuesi për Kosovën në Parlamentin Evropian, Igor Šoltes, ka shkruar se votimi i sotëm është vetëm një hap drejt lëvizjes së lirë për Kosovën. Ai është shprehur optimist se kosovarët do të lëvizin shumë shpejt lirshëm. Një takimi dytë mes liderëve institucional do të mbahet pas orës 14 për të diskutuar rreth zhvillimeve të fundit me tekst të veçantë dialogun me Serbinë. Në këtë takim do të marrin pjesë vetëm krerët e institucioneve, por jo dhe ata të opozitës. Në takimin e paraditës së sotme, liderët institucional kanë diskutuar rreth dialogut me Serbinë dhe asaj se çfarë nuk do të diskutohet me Serbinë, duke bërë të qartë se territori dhe kufit janë të paprekshëm. Shefja politikës së jashtme e BE-s, Federica Mogherini, ka thënë se pret negociata të vështira, por të mundshme drejt një marrëveshje të qëndrueshme mes Kosovës dhe Serbisë në Bruksel javën e ardhshme. Mogherini këtë deklaratë dha pas takimit me presidentin austriak në Vjenë, Alexander Van der Bellen. Ndjekim deklaratën e Mogherinit për dialogun Kosovë-Serbi. Patëm rastin të shkëmbejmë pikpamjet posaçërisht për dialogun Prishtinë-Beograd dhe për krahja e Austrisë është e rëndësishme. Të premten e ardhshme në Bruksel do të kemi fazën e re të dialogut me të dy presidentët, atë të Serbisë Aleksandar Vučić dhe atij të Kosovës Hashim Thaçi. Do të vazhdojmë me vështirësi, por si thash, bisedime të mundshme për një marrëveshje ligjërisht të detyrueshme. Në përgjithësi është i rëndësishëm theksi që Austria dhe presidenca e saj po japin Ballkanit perëndimor dhe perspektivës së rajonit në Bashkimin Evropian. Unë personalisht besoj se projekti i Bashkimit Evropian nuk do të jetë i kompletuar derisa Ballkani perëndimor të jetë pjesë e familjes sonë. Ndërkohë, presidenti Hashim Thaçi është takuar sot me ambasadorin amerikan në Kosovë, Greg Delawi, dhe me ambasadorin amerikan në Serbi, Kyle Scott. Me ta ka biseduar për domosdoshmërinë e arritjes së një marrëveshje finale mes Kosovës dhe Serbisë. Në një postim në Facebook, Thaçi ka shkruar se marrëveshja finale duhet të përmbyllet me njohje reciproke dhe antarësimin e Kosovës në organizata ndërkombëtare. Presidenti po ashtu ka shkruar se Kosova është mirënjohëse për mbështetjen e përhershme amerikane, por edhe për pozicionin e qartë pro arritjes së marrëveshjes ndërmjet Kosovës dhe Serbisë. Me moton marsh për të vërtetën marsh për drejtësi, sot do të kërkohet zbardhja e afatit të 1648 qytetarëve të zhdukur nga lufta e fundit në Kosovë. Marshi fillon në orën 16:30 në sheshin Zahir Pajaziti në Prishtinë dhe përfundon në sheshin Skënderbeu pranë ndërtesës së qeverisë së Kosovës. Pjesëmarrësit e marshit do të mbajnë nga një pankartë me emrat e personave të pagjetur, ndërkaq që misioni e Euleksit me rastin e ditës ndërkombëtare të të zhdukurve ka kërkuar ngritjen e vetdijes për gjendjen e rëndë të pagjeturve, ndërsa ka bërë të ditur se për një kohë të gjatë i ka ofruar asistencë teknike Institutit të Kosovës për mjekësi ligjore, përmes ekipit të ekspertëve forenzik për gjetjen, identifikimin dhe kthimin e mbetjeve mortore të pagjeturve tek familjet e tyre. Vazhdojmë me një lajm nga shëndetësia. Klinikës ginekologjike të QKUK-s nga sot i ushtuan edhe 2 aparatura të reja në vlerë për 100.000 eurosh. Tashmë është e mundur që të ekzaminohen tumorët në mitër dhe steriliteti. Mjekët në QKUK të njëjtën pritën ministrin e shëndetësisë Urani Ismailin, nga i cili morën një lajm të mirë. 2 pajisje në vlerë për 110.000 eurosh ju dorëzuan klinikës së ginekologjisë obstetrike. Histeroskopi modern që ekzaminon tumorët në mitër, si dhe anomalitë ndryshme, po ashtu edhe sterilitetin, si dhe thika ultrasonografike bipolare, tashmë janë pjesë e kësaj klinike. Erdhëm në klinikën ginekologjike për të dorëzuar këto 2 pajisje, të cilat janë në vazhdën e asaj që ne dëshirojmë që të shohim spitalet tona më moderne,
dhe që nënkupton që të ketë shërbime më të mira për pacientë tonë, por në anën tjetër të ketë edhe kushte më të mira për mjekët të cilët punojnë këtu. Thika ultrasonike është hera e parë që vije në klinikën ginekologjike, që nënkupton që pacientët do të jenë të kalojnë nëpër një procedurë shumë më të lehtë gjatë operacionit, t'ju shkurtohet ditët sa duhet me ndajt, pra të rekuperohen, të vinë shumë më shpejt në gjendje të dalin nga spitali. Drejtues të SHSKUK stanë se me këtë intensitet të përmirësimit të gjendjes në klinika, qytetarët e Kosovës nuk kanë më nevojë të shkojnë në ato private. E funksionalizojnë klinikën, që deri me tani për shumicën e patologjive janë dërgu pacientat jashtë, është varfënu xhepi i pacientëve, është dëmtu buxheti, dhe tani jemi domosdoshmë në atë politikë që normal jemi në mbështetje shumë të fortë edhe nga Ministria e Shëndetësisë që vazhdimisht na suporton që dalim sa më mirë dhe të krijojmë shërbime sa më kualitative. Me këtë prumje të aparaturave, të cilat kanë qenë të domosdoshme, thika ultrasonike është për herë të parë në klinikën tonë, për herë të parë domethënë startojmë të hanën me punën e thikës ultrasonike. Këto pajisje bëjnë që tashmë në këtë klinikë të gjitha shërbimet të jenë funksionale për qytetarët e Kosovës përveç IVF-s. Ndrojmë temë të informacionit. Ashtu si shpritej, UEFA sot e ka njoftuar zyrtarisht Federatën e Futbollit të Kosovës se stadiumi Fadil Vokri në Prishtinë pas rinovimit të tërësishëm i ka plotësuar kriteret dhe është licencuar për zhvillimin e ndeshjeve të Ligës së Kombeve. Kësaj me 10 shtator në orën 20:45 kombëtarja e Kosovës do ta zhvillojë ndeshjen e parë në shtëpi kundër ishujve Faroe në kuadër të Ligës së Kombeve, 3 ditë pasi do ta bëjë debutimin në këtë garë në Baku në përballje me Azerbajxhanin. Për të shënuar 40 vjetorin e nënshkrimit të traktatit për paqe dhe miqësi mes Kinës dhe Japonisë, në Pekin janë mbledhur më shumë se 1.000 student nga të dyja vendet. Më tepër se 1.000 student nga Japonia dhe Kina kanë marrë pjesë në një ngjarje të veçantë në Universitetin e Pekinit për të shënuar 40 vjetorin e nënshkrimit të traktatit të paqes dhe miqësisë Kinë-Japoni. Gjatë këtij takimi të veçantë, studentët e të dyja vendeve të mbledhur në një kulm kanë shijuar performancën e operës tradicionale Kunqu të Kinës dhe arteve luftarake të Japonisë. Kjo ka treguar se sa shumë janë përmirësuar marrëdhëniet mes të dy vendeve gjatë dekadave të kaluara. Kryeministri i Kinës, Li Keqiang, ka dërguar një mesazh urimi të cilin e ka lexuar zëvendësministri i punëve të jashtme Kong Xyan-yu, ku ka thënë se të rinjt e të dyja vendeve do të kenë rastin ta përjetojnë frymën e traktatit, do t'i zgjerojnë rrugët e komunikimit, do të mësojnë nga njëri tjetri dhe do të rrisin besimin e ndërsjellë. Ndërsa ambasadori i Japonisë në Kinë, Yokoi Yutaka, ishte gjithashtu i pranishëm në këtë ngjarje dhe ka përcjellë një mesazh urimi të kryeministrit japonez Shinzo Abe. E ardhmja e Japonisë dhe Kinës u takon të rinjve, sikur që jeni ju, atyre që janë të ulur këtu. Ura e ardhshme e miqësisë mes të dy vendeve llogarit në ju, ka thënë ambasadori Yutaka. Ky lloj takimi është shumë i dobishëm dhe jam shumë i lumtur që ndodhem këtu dhe komunikoj me studentët kinez. Ata janë shumë të këndshëm dhe shumë të mirë me mua. Dëshiroj që të njëjtën gjë ta organizojmë edhe në Japoni, ka thënë studenti Kataro Miwa nga Universiteti Waseda. Ndërsa studentja nga Kina, Xie Shuming, ka thënë se e rëndësishme është të vazhdojmë me shkëmbimet dypalëshe. Gjatë bisedave të mia me studentët japonez, kam parë se ka dallime dhe pika të përbashkëta në kulturat e të dyja vendeve, kështu që ne jemi në gjendje ta kuptojmë njëri tjetrin dhe të promovojmë kulturën e njëri tjetrit. Traktati për paqe dhe miqësi mes Japonisë dhe Kinës është nënshkruar me 12 gusht 1978, ka hyrë në fuqi me 23 tetor 1978, ndërsa do të përfundoj me 30 qershor të vitit të ardhshëm. Presidenti Amerikan ka fajsuar Kinën për ngecjen e procesit të denuklearizimit të Koresë së Veriut për shkak të mosmarrëveshjeve tregtare që kanë mes vete. Presidenti Amerikan Donald Trump ka fajsuar Kinën për stagnimin e procesit rreth çështjes së Koresë së Veriut.
Në komentet e tij të fundit në Twitter, Trump ka thënë se Korea e Veriut ka qenë në një presion të madh nga Kina për shkak të mosmarrëveshjeve tregtare që kanë Shtetet e Bashkuara me qeverinë e Kinës. Pekini është i vetmi aleat i rëndësishëm i Pyonjanit dhe mendohet se ka ndikim të rëndësishëm në vendimet që i merr, ndërsa Pekini është rivali strategjik më i fuqishëm i Washingtonit në rajon. Shtetet e Bashkuara, pas bisedimeve të muajit qershor, kishte urdhëruar ndërprerjen e ushtrimeve të përbashkëta ushtarake me Korenë e Jugut, të cilat paraqitnin pengesë për Pyonjanin. Por ditë më parë, sekretari amerikan i mbrojtjes ka thënë se ushtrimet e përbashkëta ushtarake me Korenë e Jugut mund të rifillojnë. Por presidenti Trump ka thënë se SBA nuk duhet të shpenzojë në, siç i ka quajtur, lojrat e luftës me Korenë e Jugut, por nëse ato rifillojnë, ato do të jenë më të mëdha se asnjëherë më parë. Debati i fundit rreth lojrave të luftës ka nisur pasi shumë vëzhgues kanë thënë se Korea e Veriut nuk po lëviz aq shpejt për shpërbërjen e lokacioneve bërthamore apo raketore pas samitit mes dy liderëve të dyja vendeve, presidentit amerikan Donald Trump dhe liderit të Koreas së Veriut Kim Jong-un, që u mbajt në qershor. Shikues të nderuar, këtu po e përmbyllim këtë edicion lajmesh. Ju faleminderit për vëmendje. Mirupafshim.